Mirëmbrëma publik i dashur dhe mirë se u takuam edhe sonte në këtë javë në emisionin e përjavshëm Kosovë Show. Faleminderit juve që na shikoni dhe që jeni me miliona në këtë botën ku ka shqiptarët. E nisim këtë emision sonte duke i falendëruar ata që e mojnë këtë emision, partnerët tonë që janë se super partner dhe janë kompani gjigante në këtë Republikën e Kosovës. Cima Construction është kompania apo partneri ju kryesor i cili e përkrah këtë emision tash 8 vite. Ka filluar Suarek, Cima Construction dhe kemi në krejt Republikën e Kosovës me ndërtimin të larta me cilësit garantumë dhe me një standart evropian. Pra, Cima Construction është emri i përvetëshëm i ndërtimeve në Republikën e Kosovës. Pijen tonë zyrtare që kemi Golden Eagle dhe Relax, pra 100% natural, është pija shqiptare që përdohet Suarek dhe si pije që përdohet në Kosovë është me e shqitura në botë. Ka rritë me shqit 5 kanoqe në sekundë, pra është një gjigant i këti valit vogël, por me prodhimet mira që ta që kanë kaplu këtë botën. Golden Eagle është edhe pije energjike, po edhe simboli shqiptarëve se kërë e shohim në për këtë Evropën në banë krenarë, që është pije e cila po shkruan medin Kosova. Faleminderit partnerëve tonë që janë vazhdimisht me ne, e na shkruan pak në Mitrovica, atje është gjigondi Mitrovicës, Ariani Company, Meserinë Vushtre, i cili, apo e cila kompani ka mbi 500 punëtorë në këtë Kosovën, operon në Prishtinë, në Mitrovicë dhe në Vushtre. Tash ju që dalim tu në Prishtinë dhe me pa këtë pjesën e vjetër, dë bukur Prishtinës mundeni me pas një banis të Ariani Company, kompani e cila garanton për cilësin e ndërtimit dhe saja, pra banesa, garaja, lokale, qka do që keni nevoj për jetë, i keni të Ariani Company. Nuk kemë qëra bashku pak në duga gjenë, të shalaj SHBK, një kompani e madhe që pravon Kubza, ju që doni me pas të shbrave një borë, me Kubza, perfekte e keni të shalaj SHBK, një kompani apo kompania më modhe në Kosovë e Kubzave, loje cilësi e garantume, loje të ndryshme e gjithë shka që ka bëjmë me Kubza, me ka një jamë në tash Kosovë, shalaj SHBK. Ata që dojmë i mjë dhe flokët dhe më dukë bukur, e kanë një adres, e ajo adres është në Shkup dhe në Prishtinë, Vatan Med. Vatan Med është kompani e modhe që të gjithë stafin profesionist, doktorve i siel nga Turqia për mbjelljen e flokët. Pra, kushtë do më dukë bukur, Vatan Med në Prishtinë dhe në Shkup. Kushtë do të dashmu fresku për një me mjës dhe vera po vjen, e kemi një adres, një kompani shqiptare, pa me një brend italian, Tharoli, i cili është në Prizren dhe në Suharik. Kushtë ka nevoj për më fresku tash, nuk ka ma mjës dhe me pas një brend italian në shtëpin, apo zyrën, apo ku do që ju jetoni dhe qëndroni gjatë ditës, pra e kemi në Prizren dhe në Suharik, Ital Term, kompani që tash e një këtë Kosova, sepse garanton me produktet që i sjell në Republikën e Kosovës. Kushdo më dukë bukur, Diamonds Clinic, tek British School, në imit Prishtinës, një klinikë cila ka një aparatur të fundin të regu në ndërkomtar, Laseli Kandela, i cili për 5 onca të ban akull, si dhe dhjetra trajtimet të fityrës dhe lekurës tuaj. Unë e falendoj Labin, që cilin vesh tash shumë kohë gjithë dhe ja, Labinot Gashin, kolegun tim të dasho, i cili ka në lokacionin, ka dalë në rrugën Prishtinë, Ferizaj, kilometri 13, Valone, aty e katën e dytë është Labinot Gashi, me veshje vetëm për meshkuj. Ju që doli me hitash në shpitrejnë, këtë pranverë që po vjenë, doli me pas lustera dëbukur, trupa ndryqus, elektrolullin në Ferizaj banë mrekulli me këta lustera. Në Shqipëri thënë abazhur, na vla i namësu në Kosovë të mi thënë luster. Ferizaj është kompania pra me modhe në Ferizaj për këtë loj biznesi. Muni me gjithë loje, muni me gjithë forma, muni me gjithë modele nga me të ndryshmit. Kështu që mos harani elektrolulli në Ferizaj. Unë i falendroj krejta ta që janë me ne e mos shumë të publikun tonë. Sonte e nisim këtë emision me dy mysafirë që për një me unë i kam fort për zemër edhe janë fort special. Janë profesionist në fushën e vetë, i një krejt shqiptaria edhe i donë krejt shqiptaria, po pyëtham një shka drejtë. Une e du fort Rifat Berishën. Rifat, mirë së të jërë dhe. Mirë së gjitha. Ja nisim për i teje, se të kumë pas edhe në tjera herë në emisione, po sa herë të kam në emision, ndoko që është helaparë.
Kështu që respekt edhe mirë se ke orë sonde. Faleminderit shumë. Valentina Berisha, mos të qo, si je, mirë se erdhe. Sonde kam kënaqësinë me pas baba dhe bi me një emision që kurse kum pas bak, kështu. Rifat pas ke bën mirë, ti bën mirë sa hardvish, po pas ke bën mirë se pas ke marrë edhe vajzën Valentinën, kështu që sonde ku më kënaqësi edhe unë bashkë me mundësh të publiku. Faleminderit shumë. Shpresojmë që kemi më kënaqësh. Patjetër, gëzuar, mirë se keni ardhur, bekim. Ande gëzuar. Gëzuar bek se që atje je sonte, po ka një herë ata që rrujnë shpinën jenë sigurët dhe fisnik. Bekim dema. Rifat, a mujtë e marë të prej dukazinit? Mirë. Po më vje mirë që ke marë dhe vojtë, sonte me veti. Valentin, ti e në të ndokën Gjermalinë, nëse nuk ka bëjë. Po, tash 5 vite, ko që sa ku? 5 vite. 5. Ke kënu bashkë me Rifatin, e ke njësë karjerën bashkë me Rifatin? E kom fillu karjerën bashkë me babin. Edhe kom vazhdu dhe risot. Qështë është me kënu me ti e ki bob, po sigurisht edhe për ty është Rifat Berisha, një këngëtari cili ka trashëgu dhe ka rujt vlerën tonë të folklorit dhe të këngës të mirë fillë të Shqipe. Është një privilegjë shumë i madhë, është krenari, edhe sa ma shumë kaloj në vjetë, kaloj në dina dhe ma krenare, edhe une fillimet këngë të para i kom duet me babin, po. Edhe po vazhdoj, halo. Sigurisht. Edhe është edhe përgjithësi. Pa tjetër. Se tash mu më vjen mu livdu, po... Ti nuk i nevoj me livdu, se këto e livdon vepra dhe puna që ka bo në dërvite. Rifat, regona kështu, dhe në monis pak përveç të këndumit, ju jeni edhe me akademitë muzikës, jeni profesionist tamanik i kësaj fushë, jeni edhe këngë të autorë, shkruni edhe këngë. Sa i ke shkru, mas poj, po më intereson dhe i sën? Shpetim, nuk e ti sa i kom shkru, po vërtet është një numër i konsiderushëm i këngëve që i kom shkru, i kom kompozue, i kom knue, kom besa një numër kësat madhë knume që i kanë me të halo. Halo, pa. Po, dalë me ndritë kështu, adi që thonë, po, mirë bolë, diçka kom bolë. A ma letë është me shkru, a me këndu? Po, qështë vjen tash, kur ja nisim më kënu, thëmë ma letë më kënu. Kur ja nisim më shkru, thëmë ma letë më shkru. Ma letë më shkru. Mirë, që është me të kënu tash vajza? Tash, kja kënon që sa ku, po na i të full sonte dhe po flasim edhe për vajzën, edhe për juve, edhe për muziken, për gjësi, edhe për kongët, edhe për vlerat e muzikës që ju këni tash e gu ndër vite dhe i këna i të besnik, nuk e këndru kur. Po, shpetim është puna kështu që une i du gjithë këngëtarët. Po. Edhe i respektoj dhe i nderoj edhe asë një njerit kur, si kom thonë, ku i kënojnë keqë, vish mirë, mirë, po ka që i kënojnë mirë, ka që i kënojnë edhe ma mirë. Sigurisht. Si do mos tash vajzën, duhet gjithësyshe duhet dhe për krahi shumë dhe... Pa tjetër. Kom, është një njënjë e veçantë, kërë një të kënu. Rifat, apo kultivuat mirë, apo kultivuat muzike mirë tash në Kosovë, se... O bo një farë, ko që një farë halakame, kështu... është një farë e përzimje pak, po, të quim bashtu, po... Ajë që donë me kryu, kryon edhe mirë, po. Ka dhe që është lipë dhe koha, që është lipë veni, që është lipë tash generatat e reja, që është lipën e që është donë, po muzika e mirë, mbetet gjithmonë e mirë ajo, që e kompozohet e mirë, është e mirë, e ka vlerën e vetë. Sa do që mund do këtë që jo, por të e këndshme, po prapë se prapë ajo jeton ma gjate, është ma e mirë, është ma është. Që fa mendimi e kiti që folklori mas luftës pak nuk ka pas shumë prezencë mediatike, s'ka pas shumë prezencë në për vetë ndryshme. Tash, ju këthy, po, është këthy fuqishëm dhe kemë prezente edhe në për media, kemë prezente edhe në për gjdoa hangë, qoftë familjarë, qoftë të tërit, qoftë organizimin ndryshme, ku ka shqiptarë? Po, shpetim, vërtet, mas luftë pak uzbeha jo, po, në e kongëve të vjetra, kongëve të tradites tonë, po, vërtet, fillun në për dasma, tash edhe në restorane, kur po, i bojnë, po një sofrë, knohet një orë, të pak të një orë. Edhe në diskoteka po shkojnë, dardë, po, edhe kanë fillun në parti, ku ka rinje, ku ka gjenata të reja. Po, është e mira, e që sarohet, prapë se prapë, shumë kush e përdor ato veç që me bo një farë kthese, për shemull është bim, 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 muzike forte, po, hajtë të bojmë një folklorë, është pak ma e qete, pak ma përvesh, ma e kapshme, ma e këndshme, edhe në rëndë dishka, edhe njerëzit e dorë, nështu. Po bëhet pak ma një farë, pak në njërë atraktive, kështu, po e përdorin ka pak ka njerë këto.
Mirë po, është kryesore që nuk po harrohet, është kryesore që jo që s'harrohet, po harrohet në Kosovë, po edhe në diasporë kur shkojmë, shpesh komutuhune për Evropë. Beso që e donë shumë edhe vinë plët të rime në dëgju kongë. Në bilin a i porositin do kongë të vjetra që gati i kom harru ato. Po që ditë në po thëmë, ku e din kjo këtë kongë djali i ri, beso vinë do të veshën me frizurat ndryshme këtu, po e du që të kongë edhe pikë. Rifat, që shko mundësi për shambull ju këngëtarë të folklorit me mësu kongën për mensh edhe ju një për me qindra, e që janë gjota ka mundësi më kërë në 3-4 minuto një kongë? Pa u harru, që shka funksionu kënë të kalumen? Ska pas shumë teknologi, ska pas shumë, në më thonë është barë teksti, është shkrujt, në ashtë për pak njerëzve, sa asë kemë lezim, sigurisht pjesë e modës kanë ditë. Po e është puna që një pjesë e modë e kongëve të vjetra, i takojnë, quhen muzikë populore ato, sepse nuk është ditë autori, edhe pse tash po dalin disa, po shfaqen si ka pas një autor ose një diçka, po del, po prapë se prapë ato kanë metë, sepse jënë thurë, atërë që shethe e mirë ti, atërë kur s'ka pas shkrim ledzim në ashtë të të na, i kanë majtë menë, po ka qenë inteligencë atyne shumë e veçantë, shumë e madhe, intelekti tyne që ka majtë shumë vargjën menë. Ka qenë me letë të kongët, për shemblë me majtë menë të kongët e lahutës, me letë sepse dika karim të kongët e lahutës, po dika edhe nuk krimohen bashkëfort, mirë po thuhet në gjarja. Ka qenë kryesore të ato kongë me ditë në gjarjen, për shemblë martesa e mujtë, Halilit që në kongët ata, që shë bo, që shtu e o quë, që shë i ka thonë nana, që i ka thonë a e kështu a ne i knejtë. Shë kongë e gjarë. Edhe njëzit kanë shku, kanë thurë me djetra vargje, shumë është mirë që i kanë mojtë menë. E të kongët që jënë kënu me qifteli me sharki, jënë kënë pak ma të rimume, dhe ma vonë të anë i fillun me shti edhe në rritën pak ma shumë, për shemull në kemë pas kongëtarin shumë të njohër, Dugagjinit Bajrush Dodën, i cili i ka futën në binar kongët e vjetra. Unë e qashtu e quja të binar, sepse i ka shti në një rritën dhe jënë shumë kongë, plët kongë të Bajrushit për shemull që i ka kënuaj, nëse të cilin melodi që të kënoj është tjetër, nuk del ma mirë se ajo që i ka kënu. Bajrushit. Se i ka qitë një farbinari, ja ka dhonë rrugën, kështu kanë qenë kongëtarë të kohë mas kohë që i kanë përcirë. Që i kanë trashegu të kongëtarë tjerë. Edhe kongët që i kanë qenë gjata shumë, për shemull kongën për Kadribistricën, për Arzem Betën e kongët tjera, që i kënu i kanë majtë me në mirë, kanë qenë shumë inteligent. Në i kanë përcjellë neve, tash unë e javë përcjellë i tjerve, kush dhënë mi marë i kohë. Që atë janë? Po, atë janë. Që atë janë? Kush dhënë mi marë? Rifat... Jo veshonë që i përcjellë, por përcjellën generata ime, po thëmë, na që jemë generata ime. Po kam qef... Se s'jom veshonë e kontarë. Po kam qef me të shvëdzu për kuptimin e mirë dhe për publikun tonë se je generat i cila s'ka ndryshu kurë dhe ke shkujt shumë kongë shqipe dhe ke këndu shumë kongë shqipe. Po do më të pyt a kem në shqiptarët muzikë tonën shumë, përveç folklorit, përveç polifonisë, a kem në shka tonën tjetër? Qërë, me hitë ashtë atje të muzikë artistike... Po, na atje e pysim drinorin, tani, po... Po, du të me pysim drinorin, po të thomë edhe unë se... Po, ti të kam të se ti i ki trashëgu dhe i ki mojtë menë dhe i ki ni... E kom mojtë menë, orë si vepër e pare muzikës shqipe merët himni Te Deum Laudamus. Është vepër e Niket Dardanit, i cili është emnu si prediku si fes në remisionin lirë afër nishit, ka jetu qysh në shekullin e 4. Dhe ai ka shkru shumë vepra, shumë himne, po maj dalumi ka qenë kë himni, dhe ajo meret si vepër e parë. Tani ma vonë e kemi një, ka shekullit 13, dikun, e kemi një reformator të muzikës, një njëri që kanë qujtë mësuf si mësuzve, a i ka qenë Jan Kukuzeli nga Durësi. Dhe ka si fëmija, a i ka posë zonin e mirë, ka kënu shumë bukure, kanë marë në korin e kishës atërë, dhe një nga tre se ka posë me Bizantin atërë, e kanë dënu, e kanë internu në ishullin Atos Karnu atje, që tash është me Greqinë a ishull, aty e ka pas një kish, ku ka nejt, ka shërbi kish, dhe bile thonë që i ka rujtë dhe delit në të fushat aty. Edhe a i ka kompozu dhe si reformator shquat për shpikjen e një alfabeti muzikor që ka pas edhe shtirë alfabeti i Kukuzelit, Jan Kukuzeli. Dhe më thonë, tani prej atyne,
kemi një farë ersire, sepse sundimi i huaj, thundra e huaj gjithmonë ta shtyp, ta hub për me të shumë, ta hub kulturën bashkëkori. Kanë u thu disa kompozitorë në Republikën që është quajt atëherë Raguza, Venediku i sodëm, kanë jetu atje dhe kanë dalë në Dubrovniku, po mendoj, Dubrovniku i sodëm Raguza, dhe kanë dalë edhe në Venedika, ne edhe në Dubrovnik, ne Republika Raguzës ka qenë ajo, edhe kanë nejtë atje, po shumë jonë shu, disa kanë me disa emna, po shumë jonë hup, jonë shu dhe artistë ndryshem atje kanë shku, sepse kanë migru, se këtu s'kanë mujtë, me shfaq në për tokat ka i kasunu Turku, me shfaq kulturën e vetë, pra ndaj jënë dëtiru me dalë jashtë, atërë atje jashtë i kanë tjetërsu ndërsa, i kanë përvecua i popullat të dhe jënë asimilu ata, si kurse pëmunohen tash, të këtuhit, herojt tonë, këtu që i kemi me i asimilu, me i marë për vetë. Me tjetërsu, sigurisht. E qashtu mënohen njerëzit, po kemi tani ma vorë tek, kanë fillu me marë me muzikën artistike, po më nëjë kanë fillu me marë kompozitorë të ndryshem, e kemi tani opere e parë Mrika Prenkjakova, tani e kemi opere në parë Kosovare, Rauf Dhomi, Goca e Kaçanikut, tani kemi vepra të ndryshme, vepra simfonike, tash i kemi kompozitorët që krahasohen me ata kompozitorët e botës, nuk muj me lanë ma poshtë, për arsye se... Se kanë tregu vetën me veprat e tyne. Për shamull, veprat e profesorit, djallit ju i drënëllit, po luhën e për shumë vendet e vërë, përse të botë, se të më thonë është... Shumë janë që po kompozojnë, edhe ne duhet jemi krenarë me këte që kanë mëri këta. Ka në erdë folklori, a është i joni autokton, a e këna morë në i vegës për në kujna? Po të më të shvetë se së të kumpytë kur, këto tema, po kam qef edhe me ditë. Për këto, do të ishte mirë me përgjegjë ata etnologët që janë, etnomuzikologët, dhe ata njerë që kanë studiu letërsinë popullore, dhe jënë të thirën ata për më folë, mirë, po edhe në atyrët kemë letëzu ka pak të shka. Po, jo ke letëzu, po ti edhe ke kultivu. Kemi bo, po, kemi bo ka pak të shka. Shifim, njëherë me një etnologë bashkë, him bised për instrumente, për muzikë, bashkë kjo pytje gati ishë, që si shma bonë e ti. Dhe unë i thash, nuk është që në kanë pru gjithë shka, po e marim shemëllë Turqit e kanë pru, këtu që në kanë sunu shumë vjetë, 500 vjetë. Nuk është që kanë pru gjithë shka, po edhe kanë marë vineve nështë. Sigurisht. Ato që kanë po të mire kanë marë, ato kanë përvecu se e në konë matë fuqishëm, fuqijat mund. Mirë po, kanë marë edhe vineve. Po ne tash, nëse shqyqojmë instrumentet tonët para, e marim janë isim për instrumente frimore, na atjetë na një instrumenti që e ka dhe gjuhën, i thonë filikaq. Njo që është pak maj madhë, nuk ka gjuhën, i thonë fyllë. Njo që është edhe maj madhë, i thonë kavallë. Ta njën ato pibzat e ato që marohen për materialeve të ndryshme. Këto instrumente në bojnë me shkallën e tyne, në bojnë të ditur se na kemi pas një muzikë e kemi tani... Kemi pas një shka këtu? O zbulu, për shemull, këtu të bolja, po dikun, Okarina. Në Runik. Okarina që është me mija vjetë. E vjetër. E vjetër. Edhe ajo tash, kur të kësh shkallën e saj, qësh interpretohet në të, në bon me mendu se pas kemi pas mërë në një muzikë. Ka pas një shka këtu? Po. E marim shkallën të... kordofonit e instrumenti qiftelia që i kemi, se është e diskutushme, po thonë, edhe tërë që i të kanë. Po nështë e kanë edhe ta. Po që kjo shkallë që i ka që kjo qiftelia jonë, që të rënditjet tingujve që i ka, nuk i ka asë një muzike botës. Dhe më thonë është... Se ka është... E jona. E jona. E jona. Kështu e kanë kënu shqiptartë, heret, këngëtarët e vjetër, dhe tani e kanë trashegu, tash kuftohë se tash jo modernizu pak veglet. Po, po. Shkaku instrumentet ndryshme, sepse ne kur flasim për instrumentet populore tash, ne gjithmonë në duhet me i përmenë se edhe harmonika, edhe violina, edhe gitare në bojë instrumentet populore tonat, edhe pse s'kanë qenë kështu autoktone tonat. Po janë përvecu dhe janë bojë. E kom thonë edhe disa herë në një bised me profesor, kompozitor, pedagog, ka qenë Tish Daia Shkodroni, edhe bashone e pyta, thash, cilat vegla e në tona, profesor, me cilat vegla du të më knu në shqiptartë? Edhe, a e që ti do në këtu, tha, mire këta.
me atë vegjel tha që ti interpretoj shqip, tha e shqiptare. Merë tha qiftelin, tha bjeri në melodi të huën, tha ajo është e huja. E huja. Tha, këtu. E huja. Dhe dhënë tash, janë përvecu veglet, janë, i kanë marë njerëzit, i kemi marë unë e vetë, për shemull në orkestrën time, në atë mini orkestrë që është e vogël, e kom edhe harmoniken. Po. Bilim patën kritiku, do të thanë pse e ke marë harmoniken e sakon e jona. Dhar. Pa as primi së është joni, as violina së është jona. Ka shumë që s'jën tonat. E vërtit. Po, jënë përvecu ato dhe popli kur ti përvecon, atërë punon me to, es, me to, knon, shqip. Në që ose bjerë shqip, është e jona. Po, nuk i bjerë shqip, nuk është e jona. Po, qashtu. E lahuta? Po lahuta është se ti i bjen edhe lahut po i bi shumë edhe i bjen shumë mirë dhe interpretor shumë edhe kënaqë me lahut. S'm ka rënë mend me marr, jo sot se ta kisha kënuar edhe këngë, po çetrën herë këtë herë kismet. Kismet. Lahuta është instrument shumë i vjetër. Ajo të bën me mendu shumë se është e mbaru me atër kur s'ka pas metal në shta. Bilim tha një herë një onit, a që që kanë grytë, atër kanë punu me rasat gurit e kanë grytë. Po. Me rast gurit e ka marrë një lkur, ja ka qitë për mi, një fijet, bishtit, kalit, ose diska, në dy, edhe në hark, edhe në kështu, e kanë lyme, është në për breje, dhe ata në i thomë smol, ose shin, aja që edhe mu më ka let. E kanë lyme edhe, i ka roka, le ka lëshu një tingull të mirë, është instrument shumë i vjetër lauta. Dhe më thonë, është ndërtu me, ku s'ka metal, hishin ta. Derin Do të thënë kohë në gurit, kur është përnu me gurit. Kur është kohë në gurit. Kohë në gurit. E, pej atëherit, sigurisht është e vjetër. Edhe pse tentojnë tjertë me marë, jo ka arë pej atëherit, jo dikush pej mongolve, dikush pej aty në dikush. Shqo, që kjo lahuta, që kem na, që kjo është e jona. Kjo është e jona, autoktone. Ajo lahuta e mongolve, është e mongolve, ata kanë pak ma nëryshe, i bin ma nëryshe, interpretojnë melodit ndryshme, dalojnë. Kjo e jona që shto. Mirë, Rifat, falendeje shumë për këto informata. Ka pak humor, ka pak. Pa tjetër, falendeje për këto informata, po, shiko, në për këto emisionet që është Rifat, jo në zakonisht, para Rifatit së kënë në kërkush. Kërë këtu, po sonde kem Musafirin e Valentinin për të parën, edhe kësha posë që e milon për pasi me nashtimin e me shti nam bashku në ti me në kërë i konë për fillim. A pajtu është? Po tjetër. Valentina, jo? I gati me në kërë i konë këtë aldole? Gati. Hajde të shojë për të parën këtë emision edhe po kam që e fedhonë me të një të në kënu këtu edhe publiku ju me në posë se i vajzë Rifatit edhe besoj që edhe kurreshtja publiku tonë është me po një fmi të një këngëtarit që e din tonë kush është Rifat Berisha. Valentin, mikrofonin e pasit gati, skena për juve, më në kruni kong, une me Rifatin kena më dëngu edhe më duat rukit. Zemra ime, fluturo ti malme
listul kush me jashtri dora në krejt, duket krejt jam byllëm derën. Knov zemra, Rifat, që shpët doget me t'i knu kongët tjert, po dhe qika. Po shumë mirë, mas i piknojnë tjertë edhe kjo kotë drejtë. A ka rëndësi me i knu mirë, o dhe më thonë kushta knu kongën ty, një vis një element me posë, me knu mirë, vili. Alla, i shpetim tash po bojmë edhe ajgore, ka po, pa, po, hep, ka po, ka po, ka shumë. Tha njoni, ja te knoj, bra, te knoj, thash, a di shka bre bure, thash. Pa këto kongët e mija, mas mirë i milon që ashtu bre. Po, pa, mas mi gus, bre. Mas i gusti, bre. Falem dit knu zemra. Falem e ke interpretu për mrekullip, e kjena edhe këtu edhe autorin edhe interpretusin, besoj që Rifat a ka knu mirë? Mirë e ka knu. Për i me? Mirë e ka knu, vesh një strofja kalon mongu. Një strofja, pak e gotë? E ka, pak e gotë. Jo, po, shefe, dikush donë mi qua të mesajit, dikush jo. Unë në se cilin kong të emin, gotë i kom ka i mesaj për shqiptarët. Po. Se është aty ajo strofa, së në ndihmon ma dot Evropa, së në ndihmon as kërkush ma, bohem bashk sa së në bon copa, mjaft me shekuj në kanë da. Kjo strofërt. Besa, që shkalis me t'i knu kongë ty, vishë këta shesh me ka i strofë kongën tone. Nuk e di kështë e ka knu, asë kështë e ka shkru, ma. Qashtu s'kode. Bek, t'lumë të në bekët e këmpo me harmonikë, po beka, ko ka mjështë për i me. Jo, beki mjështë, mjështë rinjë. T'lumë bek, bravo. Shumë. Unë e i kësha thonë pak marketing se ata në ju në sponsorët, e tani më këthy me nisë një kongë kështu për qefë, e me rifatën që është ja ko zanot kë qefteli për publikun tonë edhe po edhe për shefin tonë, besoj. Po, mërë po edhe për shefin tonë. Marketing, këthejmi pas pak. Jela këthy mas marketingut parë në këtë emision bashkë me Rifatin edhe Valentinin, bo bebi që sonë të po deka më naknosh. Rifat, pas kam bo gati me qifteli, me mikrofona, me aty këti shkelqen mas shumë ti. Mi anis me naknu një kongë, qëfar kongë do me naknu sonë të me qizeli? Paj, mas mirë është me zgjedhë një kongë lirike, diçka. Lirike? Po, po. Sepse patriotike bëllë po kënojmë dhe aso, po dolim ka lirika. Pa. Krejt mësafir që për në vinë në emision edhe kur për vesë, cili këngëtore kënë në folklor mas mirë të bëthojnë tonë në Rifat Berisha. A është të vërtetë? Unë e di, po të më një pejteje. Jo, për ka tonë kënojmë ka pak, tonë kënojmë mirë, tonë kënojmë ka pak. Po, për po, dikush i qoj 10 gjila, dikush i qoj 100 gjila, dhe më thonë... Po, një ven i qoj. A, një ven, po, e, mirë këtë thonë. Dhe më thonë, këta që i qojnë ka i 100, dijet, ata që i qojnë ka i 10, ata bojnë një punë. Bojnë, bojnë. Bojnë një shka, se 3-4 ka i 10, bojnë një 100. Bojnë. Bojnë një 100. Sa kongë i ke shkruj desët, pyta njerë, por një numër nuk më dhe. Për besë nuk i kom një kështu, jom ka i mbledhe se kom i botu, po. Tana, edhe pak dit, tash ka në qëtë pranverë, besoj që kom i botu, edhe tani e shohë e këshyrim qka. Që shukon të kalu më në Rifat me tash, a ka ndryshim të madhë, përshamu ti kur ke shku në dosë me knu, po e nëzom Drenica, në duka gjena, keni shku tajten, ose të pramë të dhe këtë nëjë dindilën. Keni flejt aty, po, keni hangër, po, keni pi... Zakonisht, akon dy netu dhe shkem me flejt aty. Dy net? Keton, po. Dhe qa që të merke të pare në natë në konak, merke edhe dy të natë, e kemi kalu mirë, gjithë kun në kanë britë mirë. E tash që mu dasma, një sahat shko këno dhe këthëm shpe, a ka atë shije në dasme sa? Tash ka njëherë dhe ajo, po në do këtë gatë. Gatë? Po, apes në do këtë, tash ka njëherë dhe kjo gatë. Mirë, jashtë kufive të Kosovës, nuk të treva shqiptare, në për dasma, Macedoninë, Malzinë, Shqipëri? Po, kom pasë rasim i konë Macedoninë. Po. Edhe në Shqipëni, ka Shkodra që aty dikonim po. I konë. Edhe kënej ma shumë, unë mas shumë ti kom që nuk më lejojnë gati duka gjinë i që ti rëjtë. Me dalë, ti nëzojnë datat. Ti nëzojnë datat me kohë edhe tani po jesë që ashtu. Aty se për nëryshe, sa do pak du të me hupë ka njëherë modesti njeri, apë hupi pak modesti se kom kong për gjitha trevat që të nuk kom kong vesh për duka gjinë, po kom për Drenicën shumë, kom shumë. Për Lap, për Golak, për rrethin e Gjilanit, Karadakun, kom për gjithë ka, për e që ka thu për këngëtor tjerë që janë kogja kështu territorial, bëtë bojnë kongë për region të vetë, ose për një region, ose për një... O, mi me këtu për këtë treva, shqiptarë? Mas mirë është për këtë treva, po. Me këtu,
po edhe ata që knojnë për veti, kush se lavdo veten, thonë, ju ka vëzhbia. Jo, jo, morë së kur gjatë. Aso, horre, po, me ushtri ka pak shtu në përket, se ka këngëtar që, për i me kam bo shumë kongë, ti për shumë ke bo shumë kongë për Drenicën. Po, shumë. Edhe ndër kongët më të mira, i ke bo për Drenicën. Mandej për Dugagjin, mandej për Mitrovic, mandej për konga e... për Suharek, për Besindretin, konga jote, mandej konga e Selman Gadris, konga jote. Konga jetës e lopit. Konga jetës, konga jote, ja. Do përnë njërë shumë kongë. Edhe shumë e shumë tjera, kom kongë për Idrit Seferin, kom kongë për Jakub Ferin, kom kongë për Ali Pash Gusin, kongë për Trimat. Ka ko shqiptarë. Ka ko shqiptarë. Jam mënu sa do pak me të regu se na shqiptarët jemi njësoj bre, tonë, që t'ka. E vërtit. E këna pas me Safir para një mujve do këtë Homs Lapqeve, nuk dija ki pa emisionin. E ka pas një kërkes me boj kongë me ty bashkë në dërku. Unë e Homs e kreva amanetin, ju, thari fati s'moj njëre. Ja bre Homs, e bojmë bre, bojmë thuj Homs. Ja bre thuj e bojmë, po që shohë, për Homs e kom respekt shumë. Pa tjetër, pa tjetër, si po. A i ka pas edhe vlaun kongëtar, isë edhe vetë edhe djali tash për kënone. E vërtit, e vërtit, e vërtit, e vërtit. Familje kongëtarve, mos e kongëtave. Apo në këllë një kongë për qepje ka dalë-dalë kështu që është jak i zanoti? Paj, bërëshpetim unë po mundona... Ti vis mundon edhe në regull jem na. Ti si të mundon është na jem në regull. Hajde për hajkoft. Je po edhe mira që po me deloj në t'i shkovo edhe Ma e kesho e që në vanë e vështatoj më hovolli Aj ku e mke pava, pa më vore ti dio vojli Hajde, hajde Dete me dhe mori jo pero me mljone Kandet me do me mblu t'u ruhe Por t'ka dit si zes t'u kome nu O m'ke rejte me ke mashtru E m'ke rejtoj si zes me vjall O vaj nuk kom O mëre o t'i diojle Faj nuk kom o mëre t'i diojle Thira e nojte dhe se m'ke vojde O thira e nojte dhe se m'ke vojde Burat veshore në kanë morë Në kanë morë dhe burat vesh O në qovë në pojste që njërë jo i keqe Në në posoj në qofoj keqi Që në e qojë tjoro në bez veti Ull joj, joj, doj, dhe co mos ki deri dhej E në vapove bohemu A je mora mira vavë petove Zarë më të knoftë, Zarë më të knoftë, Bilbil
Zarë më të knosë. Në kopsh, falemderit. Falemderit shumë, Rifat, falemderit shumë, Valentin, që sonte jemi të e kalu një emision të mrekullueshëm, edhe jemi të u knosh, e thash fillim, po knoshim edhe na pak, se kur kemi mysafir të mirë, këngëtar të mirë, edhe na, që e bëjmë këtë emision, e bëjmë ma letë, knoshim ma shumë. Po, me ju është shumë letë me punu bre shpetim, edhe ti e ai që shumë këngëtar të ri po zbulon, shumë talenta të ri, shumë pej, loj këngëtar, të gjithë vinë këtu, të gjithë po kalojnë mirë, emisionet të e janë shumë të mira, janë shumë të shiqume, për besë, tash po duhet me zgjedh teknika në kulminacion me një digitronin rën kanalet, po kur del ajo programi juaj, kur del aty, bëllë zorës me në rrugë të ati. Une mas pak të i bëjnë këtë emision, se këtë punë në madhe e krynë një ekipe madhe që është mas këtë emisioni, unë nuk bëjnë shumë bungë të. Dhe më thonë, krejtë që ka bëhët mirë këtu, e bëjnë tjertë që janë mrapa kamera o shtopi jonë që është gogjënu më një madhe dhe është profesionistë se cilin fushën në vetë. Që është shpetim? Du më të hjek një faqë qita, du më të hjek qita një herë, se du më të liru pak në shta hapsiren, po, në ndërprejva në fjallë, në falë. Jo, së problem, po, meret një farë shembuli, një gotë që su e mushni me lëngë të bardë. Po. Së mund është me ditë që akon ta. E vërtet. Po, e kërku. E vërtet. E ti e ajë që i kërkohesh. Po. Kretë punoj në kretë të gjithë i falenderoj edhe one, që i bërë këtë punë ka shtë mirë edhe meritojnë me i lavdue, meritojnë gjithët lavdate meritojnë këta, po ti e ajë qelësi, ti e ajë që du të me të shiju, ti e shikën, ti e jepa. Po, pa që ta ka la blak që janë mëra, pa të një të rritë nere, po pa këta mund e veç, mu i më dollë më ullë që të kështu që na trimi mirë me shokë shumë. Ta në erët kanë thonë. Qështë kanë thonë shokë të ljuftoj në zemi të jesin, ti e di ma mirë sionë. Qështë të thëshin, po... Ti e di ma mirë sionë. Po pakon të trimë ma zemi si kishin metë. Po, vërtet. Marketing këthemi pas pak me Valentinin edhe me njështë këtë emision pak me një atmosferë pak ma populore se e kem një këngëtarë që në kërë për Gjermanisë, rralë herë kena mundësi me nëzongë të në Kosovë se në Gjermaninë tonë, e sonë dhe e kem anën pak me shti edhe me na këndu, o edhe me na bo atmosferë, Valentin. Faleminderit shumë. Ignoj nuna
mas një potpurije që na këndoi Valentina Valentini këtu në zemra. Faleminderit. Edhe po do të më thonë se ti e ke se ke lehtë me bë muzikë, si jeton në Gjermani dhe ke këtë familjen atje, ke ndërtuar familje, po ku të vish në Kosovë ke lehtë. Drejnorin e ke në shtëpi. Rifatin me të shkujt këng, po s'ka nevojë me shkujt se ky ka ball, veç ti na më këtu ball është. Kështu që më kthy skenës se je e mrekullueshme. Faleminderit. Knoft zemra. Faleminderit shumë. A pe ke vështirë tash ti edhe me punuam me tu në Gjermani, po edhe mi majtë me të këta shkote punë në Kosovë, se në sezon dasma vi jenë prezent në Kosovë në shumë dasma, a hengje familjare edhe këtu në Gjermani. Atje shumë ka ju. Pak jemi aktiv në për Gjermani, po. Naj vikend, diku naj dasë, mëse shqiptarë që ka nuk i bojnë dasmat këtu, janë pak marral, po... Valentin, tashti, neve nuk kanë hek vizat. Do më thonë, ka mundësi që rifat që sezon me Krushqi, e me dasmor, e me nusë ose me dhonër, mi jam mësli me po dasme në Gjermani. Tash jemi shliru, dhe më thonë tash, ju kene me pas atje dasma, sa doni se Shqiptare bëllë këtë Evropën edhe normalisht që jeta ka më zhvillu shumë atje. Eshtë. Po me në harru neve, me në harru në sezon, nuk bani fort mirë, i fatë se Gorbaçart janë infuzion i madhë për këtë vend, ti e din. Pata nuk o mije me ko pata vera. Hiç nuk bën pata. Hiç nuk bën pata. Ngjallet jeta kur po vin këta. E vërtet. Po bëhet një farë dasmë me mollë në Kosovë. Ku të hysh plot njerëz, ku të hysh atmosferë, ku të hysh fest. Domethënë diaspora është ajo arterja kryesore jona. E mbaj mend shpëtim përpara ditëve të pazarit u bëj ke shumë. Po. U zhëm njerëz delshin dikush pazara, dikush anë, dikush me hub ditën. Tash kur vin këta, na herët o pazar. Gjithë pazar. Hon ta e bojnë atmosferën të mrekullueshme dhe janë normalisht pjesë pandashme këtij vendi edhe janë në shtëpi vet. Po tjetër. Janë në shtëpi vet. Keni këtu bashk. Domethënë keni disa projekte që keni këtu bashk. Po. Edhe publiku i ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë secilin projekt që ka bërë Foti, po edhe bashkë me Valentinën janë prit shumë mirë prej publikut. Në fakt çfarë ndjeni është me këtu me vajzën? Po shi, ka një herë më thonë, që është për qona, që është po kalon, po dhe me konë kom punu, në jom ka të shkoj mirë tjetër. Po, kur është njeri me dvetin, është pak ma mirë. Ju në shpiti ju i plet muzikanta, prej teje e ka të shërgu edhe Valentina, edhe Drinori, profesori Drinore, edhe të më thonë jeni ko që ka la blak shpiqinirë me muzikë. Bandej edhe në usën e keni me akademi të muzikës. A ka zhurëm pozitive në shpi për muzikë. Që shënë në të juja kërë thali për muzikë? Mas interesanti për më vjenë se do, që ka jënë jashtë tash këta një për mesa që vinë aty, po shkojnë ka pak në shkollë të muzikës aty në piano. Po kom edhe këtu, e kom një që shkollë shkollë të muzikës, asë nuk e pësorë kërkush, veti bjenë piano, veti bjenë. Po për mes, po. A të ka këndur i fatë dikush para të jenë familje? Shpetim, kështu talent për muzikë ka pos baba dhe nana shumë, bile baba konë mizin gjamije, sepse na jemi muslimon, jemi muslimon kështu tamon, që shemë konë moti. Muslimon shqiptar? Shqiptar, po. Po ajo konë mizin gjami, edhe më kanë tregu do se aj dojt i ka pos ati trugos, në bërgjan ati jënë. Po. Kanë tregu do dojt babës, të shimë kur hip kemi e thirë zonin, kërejt delqin për jashtë me niku se ka pas zonin shumë të mirë. Ca e zonin e mirë. Edhe one, kur kom shku në iherë me tom, mirujt vetë ose dikane për pjeshk, kënoj ke ka një herë. Ma kisha desh mi pas që ato lakesat e ti, të zonit, edhe që atë zonë është mirë që ka pas se kushe di shka. Dhe më thonë, e pas ka të rashëgu dhe ti prej? Po, a i së koni dalën, kur konë veç vetë që ka kënu. One, prej asaj shpis tonë që mi konë shpije madhe shumë. Vile për tëmë 58-ën, kur jenë dojën konë dikonë rrëth në dhejta, ma shumë se... Antartë familjes. Po, antartë familjes. Prej, asaj shpije tani më dalë një konktarë o konë problem, se thëshin, na thëshin shpija e madhe, shpija e mirë, kështë duhet më dalë kush me që të lisë. Mosë bëhur. Në të bo një prallë, dulë. Po, që ashtë të dulë, a unë, hajtë, kisha qefë shumë, talentet di që kisha, nështë asë kam mojtë krejtë me zhvillu, se o deshtë ma shumë më punu më morë me tjera, sa anë, po, hajtë e zgjodha dikur folklorin hinë, ato dhe janë jetë ati imponën, do sene, do kur janë edhe kushtet ka pak ekonomike, ti ndika ka, nështë asë se ki fort njetë, po... Besa me kënu dhe me një kohë, konë problem me kënu folklorin, si dhe mësë pra luftë, se të kalë morë policia, i një konë të përndjekun edhe, i një burgosi, një re, maldërtuë. Shumë e kemë pas problem, shpëtim, plot konktor
kohës temë dhe matë vjetër, vallaj kanë hjek keq, janë maltretu, janë keq trajtune për policinë, për stacionet ndryshme policore, po munalë si minalë, munalë si minalë, asë një, asë ata parameja, asë unë e kaknu, e për me në pare, bërë është do dhe në kretë jemi frimzu për i dërvi shaqë, po. Bërë është do dhe kanë kënu kënktar tjerë, për Agustinu, ka i ka kënu bëllbyll i Kosovës, ma konë Agustini, për tjerë, mos ti për me në kretë që tani dikon me haru, po. I mbetë e tatëri, po gjithë i kom respektu dhe i kom dartë kënkët e tyne, këne me dalë ka Lapusha, Sali Bajrami, po. Ata Salija, Lija dhe Ferizi, ata treshja me e mirë, mos ka pas më të mirë se ata. Nejt bitë e sefë, sa ka pas këngëtor më të mirë se ata. A nej, ka lopi, këta që i njo tash është Enver Batlova, Mus Hertica, jo në do këngëtor tjirë, ka pas e ka plët, mirë e më të mirë. A ka tri të mirë, i fa tash në folklorë? Po, shpetim, ka që jënë shumë të mirë, edhe mu më vjen shumë mirë kur i ni të kënu disa të ri, kështu që jënë ta mënë atë rrugën e duhur. Mirë po, asë një këngëtar që dënë mu marë, ose që meret me folklorë, qoftë edhe që është edhe para me edhe mas me, mos të mendonë ato se folklorë është e letë, edhe është vishë me marë i që të lije, po kënër jale, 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 mos më ditë që ka pëthëmë. Folklorit dënë i studim shumë të madhë për mu bo këngëtar i mirë i folklorit. Se na, ne na quajnë folklorista na këngëtarëve si kënojmë. Folklorista janë këta, hajtë. Bile ka herë bojnë ajgarë edhe në parlament, kur flasin të thonë, po fletë folklorizma të aty. A ka harruaj, shoqë që atë rrugën që merë aty në parlament, valoj, na ja kem pashtru rrugën për para, ko gja fort për mu bo që shtu. Sigurisht. Edhe për mu bo një luftë, për mu kërju një shtetë që është kërju kë, na kemi punu shumë heret. Kemi kënu, kemi thirë poplin të janë bashkum. Jo, une, po gjithë këngëtarët e folklorit, gjithë. Dhe, po do me thonë, është mirë këta të rritë që kënojnë, e kur kënojnë, po duhet pak një studim pak maj madhë, pak maj holë për folklorin, se nuk banë nëse shkoni darë se me talipin një kongë vjetër e kënojnë, atë kongës si adin historinë, pse, kur është kënu, kur është në gjarja, që është. Që është të ma mërë me një abërës? Fat, falendej për të fjallë që sonë të i edhe të nuk nuk edhe me bisit. Sigurisht nuk e lot trevë në për odë pak nuk, që shumë vjetë. Në cilat odë au konë mas, pak mas zërë me kënu, ka këta ku njës matë meqëm, këta ku njës që kanë lënë gjurën në këtë tradit tonën të odave. E dim që ti për edukazin edhe ndukazin, kula dhe odë au konë gjithmonë tradit. Po ku të kalon të dikon për shtype që ti këtë thonë pritë se ko ka një buri me zëmë këtë odë të ngoj? Kom pas rase më shku në Malësit, Gjakovës, ka pas bura shumë të meqen, shumë të zëtë, shumë të mirë. Bile aty më paten bo një pytje një herë, një kongë, është konga të 7 krajla të rehin telin, ko kanë mledhë të përzereni. Se dikush e thëtë ko kanë mledhë krejt përzereni, jo e krejt, po të përzereni krejt shqiptartë. Përzereni në shku. Aty në shku, thonë. Po. Dhe një vend për para këngëtarët e kënëshin Bajramaga hip në shkallë për bon pushkë më rapa i piskam. E unë e thësha Abdullah Begu hip në shkallë për bon pushkë më rapa i piskam. Edhe mas i mbaroj kongën e plak tha, tha djoli mirë, tha na i kem pason Bajramaga hip në shkallë. Tha shpo, sa i Bajramaga akonë në diska jafërt me familjen e Mitsokolit atje. Po kjo Abdullah Dreni thash, kjo e ka majtë ma gjarëpashën kënak, Abdullah Pash Dreni. Edhe thash, e ka pas shok, po o hip në shkall, edhe ka qitë pushk, edhe ka thirë, kush dënë mardë me luftu se unë me shpirë të me zemër, jom me ata që më kanë rëthu, me ata jom, po nuk kom qare, po si ndërru me mbrojt mikun. Edhe ka shku, bile aty ka shku dhe baba i Bajram Curit, aty është vëra Shashir Curi, edhe shumë tjerë që jënë konë mrena aty. Po ka pas tjera mas pe i Malësia Jakub Feri me grupin e vetë, Idris e Feri, që ka pas shqiptarë që jënë konë të zëtë, këtë jënë shku e kanë rrethu dhe aty jënë vëra 1500 forca turke, edhe jënë vëra një 4-500 shqiptarë, po shqiptarët jënë vëra edhe anë i mrena që jënë konë edhe këta jashtë. E do më thonë, i thash, miqë thash që ky, Abdullah Dreni e ka majta, e thash, le miqë se për dike mirë, ti edhe nuk ma grahi ma në ato. Edhe në piti këmë të bo para si me kënu, nuk përdu më lësu për patë pytë. Ka nga qanë kalas që kënuot? Qanë kalas. Qanë kalas, po. A o mirë më kënu, a mos më kënu? Se ka pas
zonat që Jokja Kong nuk është jona, Jokja Kong s'ban më knusin mbra shumë shqiptarë atje dhe dhe më thonë është boni farë, keni farë debati kështu në për rritës sociale para disa mujve që e, bashkë për me njësëm e të pytë, a duhet më knu, a s'duhet më knu? Qërë, disa vite shion, një farë shoku jem, kolegë, artist, Zymer Mulliqi, është i Raushiqit, pe i punën ministri aty diçka shka po dione, edhe më thirin telefon e më pyti tha Rifat, e kom një musafire prej Turqije. Mm-hmm. Ka orë, tha të onë, tha po du mi thonë diçka në i kong, do vargja, po mi thu, thash po, Zymer, po ti thonë edhe thuja asaj. Në që në kala, mrena lufta nuk po pranë, se jom, jom një zëmë të shqiptarë e nonë, frontin nuk e lëshojnë. E thash ma kemë su mirë. Thash, për që të strofë, du të më knu kryta e kongë. Po. Aty kanë bo që ndresht forë shqiptarët. Po. Dhe thash, na nuk mojmë me i fajsu ata shqiptarë që kanë bo që ndresht, atërë po shku asëqeri, i kanë thonë. Ushtarë. I turkut nuk ka posë qare. E në shku edhe ushtarë të krajlit, s'ka posë qare, po shku se t'ka sunua. Po. Dhe ta ka morë ushtarë. Atërë i ka morë ushtarë, ka posë njerë që kanë nejtë 10 vjetë, 12 vjetë, se ndërë 3 vjetë heqë. Vlaj babgjyshit tem 3 vjetë ka nejtë ushtarë atje, Adem Jahiri. Bile thonë kur ushtarë se kanë njoftë tu, kur kur se ushtarë kretë në tjetër njërë. Edhe do më thonë, ka marë pjesë në luftë që në kale, po. Kanë marë pjesë ati në ato lufta. Aty o deshtë me shku me qëndru, ku të qënë e prori, ku të qënë a që të sunon. Edhe tash ku delë në front, aty nuk ka më thonë, jo, po i ku jo kështu, po jam vretja e vras, nuk ka aty, front është. Po. Edhe aty janë konë, kështu janë konë dalum shqiptar. Të dëtyru më luftu, po, do më thonë, janë konë dëtyru më luftu, edhe janë konë shumë dalum shqiptar që luftar të fort, edhe unë mendoj që duhet më knu ajo kongë, edhe është e mirë, edhe është knu shumë ka here, nuk e kanë knu vestusit, po e kanë knu dhe shqiptarët. Po. Edhe këtu mund të thomë na se ata, ata turqit nështë nuk e thonë këtë strofë që i thashune, janë një zëmë shqiptarë, se aty ne u vjen i natë edhe mi thonë si Kemal Atatürk është temelusi i shtetit turk. Modern turk, ka, sigurisht. Po, ai ka pak gjak shqiptari, dikon thonë, po aty ne u vjen i natë, mi thonë gjashtu. Ata nuk e donë për shemull Skënderbeun, sepse i vetmi ka qenë në Evropë, që ka kundërshtu një përandorit madhe. Që ja ka prish matematikat. Kushe, kush ka mujt mi dalë për balë ushtrisë turkut, vesë Skënderbeu me ushtarë me një pak ushtrit vetën. Edhe si ka një mu, asë Republika Raguzës, asë Venedikut, hisfort, Raguzës, si thash Dubrovniku po, dhe Venediku, po, ane, po. Si ka një mu, hisë shumë, ka një herë kanë mashtru, ja pjaqojmë do këta, jo do këta, rralë ushtarë, a ka tani e lavdojnë ushtari i krishit, jo, jo, ajo konë ushtari i shqiptarë, ushtar, i shqiptarë, po, e vërtet, vërtet. I shqiptarë, o konaj. Falendeje shumë, Rifat Berisha, apo në këtë një bashkë një kongë, tash me Valentinën, rrushe, moj rrushe, e kumë një të e knu, edhe pe knoj se kështu, është kongë e mirë, është kongë e mirë, kongë e vjetër. E kanë knu kongëtarët e vjetër shumë, edhe për ty në e kom marrë dhe unë qashtu e kënoj, i falenderoj shumë gjithë kongëtarët, e kom një mas mirë i të knu, Hashim Shala me Tahir Drenisën. Me Tahir Drenisën. Aj, sa mirë kënoj që në ata, qëfar njerëzve të mirë janë konë, po ne, qka jemi ta shalo, edhe generata jemi, edhe matrit, duhet shumë ju falenderu aty në vjetërve që ne kanë lonë kan lon pasuni, a, një pasuni, këtë drejtim. Paj, thonë që një thesar shumë i madhë është kjo, që e kemi e vërtet, përshurin tonë. E vërtet. Valentin, a je gati se Rifati e di që këto kongë edhe i dinë edhe i kënonë edhe i ka kënu mëti, po po du më të përni dhe ty të i kënu këto kongë dhe vjetra se po. Është knatësi kër i ki babe bi me i kënu do kongë dhe vjetra që janë taman shqip 100%. Me knatësi, me shumë Rifat? Knatësi. Po tjetër. A jem gati? Gati jem. Hajde për hajko. Hajde. Oh,
Rujarin kervete Vien gosori av me shervete Hajde, hajde Vien gosori av me shervete Volum kohë, faleminderit. Dola më dal pak ani kufinit, ani kufinit. Më thonë ani kufinit, po në Shqipëni më dalëm, në Shqipëni ose jona. Dola më iknu pak stkumni, to e iknu kohë më tjetër, po kam qenë bashkë mos je këtu me Valentinën, më na iknu Hajedin Pashën. Dola më dal pak prej dashnis. Po. Te do punë tjera. Na e kemi nështë pak si vesi keqo me të na. Se, për shembull, kur e kënoj një këngë për Isa Begun, ajo niset Krajl Nikola, rej i telin. Po, po. Po tash nuk thonë kënoj ma këngën për Isa Begun, po kënoj ma për Krajl Nikolën. Krajl Nikolën. Ha, do më thonë, Krajl Nikolën. Mrapës, do më thonë. Po, mrapës, do dirë për Isa Begun. Nështë ta ma mirë do t'ishtë ashtu. Po dhe këtu, na nuk e kënojmë Hajredin Pashën, po e kënojmë Dibrand Qendresën e Dibrës që ka bërë. A, do më thonë, pas ka dalim, dhe këtu ka ka. Hajredin Pashën është arë me sundu aty, është arë me ushtarë, dhe tonë i kanë metë aty. I kanë metë edhe koka, aty pashë dhe ushtarë. Po, aty i kanë metë. Kështu që edhe këtë kongë ma fort kisha pas, unë, po thonë, nuk pja e pi vullën. Shumë vreti në venë, ke? Po kisha thonë, ma mirë, kongën për Dibrand. Qendresa e Dibrandve, vëlla, kjo ka qenë. Ani aknojmë kongën për trimat e Dibrës që ja kanë lënë kokën që aty, po, Hajedin Pashës. Hajedin Pashës, me 12,000, thonë, ursori. Me 12,000. Po. Publik i dashur, Rifat Berisha, bashkë me vojzën Valentinën, me në aknu në emision këtu kongën e trimat e Dibrës, edhe prej sondit nuk është më kongën Hajedin Pashës, po kongën e trimat e Dibrës. Po, trimat e Dibrës kanë qendru, kanë bërë qendresë gjithmonë ata. Sigurisht. Ashtu. Ai na gati? Gati jemi. Hajde, maestro, hajde djem, taknojmë kongën e trimat e Dibrës.
shusho gjorice spash marete kahla aja hajre din pashen e ka gjeto bela aja hajre din pashen e ka gjeto bela Rifat bashkë me Valentin, zemrë ju knoft. Volum kosh. Publik i dashtur, besoj që keni ndëgju një këndim kristal edhe ata këngëtarë që bëgnojnë shpesh këtë kongë, që të knohët. Po kam qef me këndu këtë kongë mirë, së kongë mirë. Ta në knojnë mirë. Po, e vërtit. Po se cili ka atë mënyrën e vetë klimit edhe... Ne e kënojmë këtë njërën tonë, ata vetën, se cili ka simpatizuste vetë. Apo, ja, nuk thashti, ata begrënë në kesë, vishë thashti së të knuhët. Në më thonë, nuk tha ta e këtë, njërën e vetë, po, në regullë, ok, po, më kam obligime thonë që së knuhët. Se veshi, o e dënë, o se dënë. O e pranën, o nuk e pranën. Kështu që ka këngëtarë të mirë, e the dhe vetë që ka shumë këngëtarë të mirë. Ka dhe burat mirë dhe grotë mirë, që janë buri mirë. Nuk në më farë, për s'ka lidhje. Ka që kënë mi, për nuk u pashë burë e mirë, ta një halama ma keqë ashtë është. Me i pasë dyja, sen ma mirë nuk ka, kështu që... Në mujtë, po... Me i mujtë mi pasë dyja. U knashëm sonë dhe marketing këthemi pas pak, se të në mështi me në këtë uri thotë, një kongë që më të se këmëni, ku jam ka një vakëthe i ri, këj halashtë i ri, këj halashtë i ri. A më dëna me këthi pak në kohë për mrapa. Kështu që marketing rrini me neve. Shpetim Desku. Ado me këndema.
zëgët Goti me hangër një minak Oj mjeri, mjeri, oj mjeri une Zemra po, që na ke knoq sonte bashkë me Valentinën edhe që shto me pas emisionet leta unë në përnatë kësha po ka një emision me pas më sofirët mirë përnatë kësha po ka një Ani falemderit unë e shpetim këtë kong e kom dëgju prej dërvi shoq po ka qenë kënimi pak ma në ryshe po atë e kom marë si motiv këto me po. Këtë kong edhe për komptarëve tjere kom dëgju, po edhe e mora e rëndita tekstin vetë, që nuk është krejt. E ki përpunu, e ki adaptu. Edhe i ndova strofa 3, strofa ka 4 reshta, 3 ka 6, edhe dule mirë, edhe e përmbylla qështu. Po. Po mdoke që... Ma mirë nuk bëhët, mo. Nuk është e keqë. Ma mirë nuk bëhët, mo. Kjo zemë, Valentin, a do më naknu, qërëm, më naknu një balad, ka dal-dal, se jemi kafuni, edhe mandej me qenë se jep e rëtë parë në këtë emision, kësha pas qefë për mëna për mbyllën në ndërku emisionin, se rifatin e kena pak ma letë se gjojna ma shpejtë, se o këtu, se ka që venin edhe ka pas mundësime që venin është edhe... Bol pasha zute. Motje, në Amerike, në Australië, në Kanade, atë ka pëqyna e jashtë rifat me jetua, këtë tentu në e me jetu jashtë, asë ju botinin për turnerë, këni shku në për kretë botën ku ka shqiptarë. Po shpetim, tash kretë dim se lufta në patë për ndjekje, njekje, anë e knej, edhe këm pas thonë që nëse dalë për Kosovë njëherë, s'kom u këthi ma. Po. Po erdhe, hesapi që u deshtë me dalë, dulem dhe në Shqipnin, Shqipnin tonë, në i thamë Shqipnia po, jonë, po. Dikush për thëpë se ajotja, për thëmë për dhe jotja nëse e dënë ti. Sigurisht, po. Sigurisht. Në Shqipnin tonë, dulem edhe pata oferta, pata rigje, pata me rizet zotit, hajtë dhe breve, shkone atje, ke më kalu mija. Nuk ma murë bremenja mu. Në lështë temin më mirë, në lështë temin më mirë. U këthim Kosovë, a më djeku në shkrum me tanë a krejtë, kur gjo s'kim pas, vishti qadër e grejtë që aty sa më hi pak një ere, tanë a i pruni, zoti u bonë mirë. Shpejtë u bonë, në bonë në mirë. Shpejtë u bonë mirë. Gjithë kënë nështë, kisha bo pare ma shumë, i kisha bo dosane, po Kosovën se kisha pas. Po knatësin, knatësin e ka kisha pas. Që ta shë kom shkru një kongë, Shpetim edhe ka herë du të më shkru dhe keqe dhe këta shi shkru nuk du të të nahet vish mirë. Mja që lunë që ta. I shkru a një kongë e i thash valla dhe drinit du të me inqizu, po zdi që ka për më bëndë dhe e ka herë. O në zonë o farë, në zonë mëtën, bre. E mëtën, në zonë të nahonë. E shkru a një farë refreni i thëmë, se je pejen asë ruhotin me madhon edhe vetë New Yorkun. Po. Sta japi. Sta japi, se jami, është i mini kesi jami, jo. Është peja, jami, sta japi. Që është kanë thonë ma mini drejt që jami, si një me lasë që huja, ka thonë që është të pejtë. E jami, jami, dhe keqë e jami, jo. E shpet ka me klu këtë konë, ka me dollë bëllë e mirë. Sigurisht që po, sigurisht që po. Valentin, apo na knonë, se jena ka funi një balad, që fore ti ta donë shpirti jotë, edhe na me rifatin me të ndëgju, me të duar të rokit edhe... Sigurisht. Me të falendru që jorë për Gjemanis edhe në këtë emision. Për që të kongë, dhe shtë më të thonë që e pa të aknu një vend një herë, se këto e kom knu shpesh me gazin, me burin e Valentinis, gazmet në demaj. Dhondri, e Dhondri Bogdana? Po, a i tënë shumë mirë, o muzikanti mirë. Po. Edhe gitarist shumë i mirë, edhe kënonë mirë, të në i ka, po... Sireni nuk i ka përgadit do kongë, se dhe i shdallë këtu me neve. A i këtë një herë, sigurisht ka përgadit. Në është për Gjemanis, në këtë me mirë pritë të dhe po pëse jo në posë në mision. Një vend të e knu që të kongë, kur e knu aty, ishë konë një strikë, plakë, por të posilë ka me lëgrosh, desh më the njënën në këpash, u quli grupë, tha, mirë të ka bo, tha. Andasëm gruja aty, plaka. Tha, po këtë kësi jo primek, jo, oso, konë për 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 për
më mujt me bajt mirë, më mujt me bajt mirë, s'ka gjo më mirë që ajo. Pas që është se malë mirë, nëse nuk e malë një mirë, ju kush e malë mirë, dhe më thonë, linë tjetra pytje me njëherë. Valendin, ku ha me naknu ti, një balad, sonte, nuk pëta në gjemë që ka musafire, se më hera parë. Po do me thonë me në orë prapë, se nuk shumë që ka që letë ty. Qërë, Rifati, këtu e ka shpinë në vetë dhe vjenë sohër që na të thrasim edhe unë e falendoj publikisht që sohër që na kemë nevoj për Rifat Berishën e kemi këtë emision. Kështu që ty, sonde, nuk pëta numrojmë kështu komplet, po me në orë prapë. Kër në vishë prapë, e ki barë gatin komplet tani. Me knaqësi. Falendoj shumë që jarë pejgjë manisë. Hajde një balat, më ndirë kemë në mbytë këtë emision sonte se e nise, edhe të kena mësafirë për ertë, por edhe një fatë dhe besa po kemë qepë me të nguë, me të një, kështu që mikrofoni për juve, skena për juve, ishalla kena më të pasë prapë në emision. Falemderit, ishte knaqësi. Falemderit shumë. Valentin të knofë të zemra. Edhe knofë që të mone pas lëndëri e fat e jetë gjatë me këtë familjen. Rifat Berisha, do më të falendëru për zemërsisht që ke qenë sonë të mëne bashkë me vajzen, pa që shëndet e të paqim, e të paqim, e të paqim, e të paqim për gjithë mone. Shpetim, unë e thash një herë me njerës mirë, o shumë letë edhe me punu, o shumë letë me ardhë në këtu, sepse edhim ku po shkojmë, edhim se qysh nga pritni, edhim se qysh e krymi emisionin. Unë e thash edhe ma heret për dorë tane, për i kësaj shtepije të ashtë aqu i kështu, po talin kong, muzikat ndryshme, për gjitha treva vë shqiptare, për i Shqipnis, atje që na e kem pasat kufinin që ta s'kem kufime, ta jemi, po s'ka kufi, s'kom qef, ish me përmen, po vinë muzikanta të lojlojshem, kënojnë muzikanta, po vinë edhe muzicient, se une, adi që shë daloj këto muzikanta dhe muzicient,
Muzicien të janë ata që janë tirun, janë profesionalista sigurisht. Që kanë kry shkollë shumë edhe sigurisht. Janë muzicien. Edhe kryojnë muzikë edhe tana i kanë. A muzikonta, jemi nasha kryojnë pak ma thjeshtë ato gjona, ma kështu, jemi muzikanta. Po, ti je profesionist, me bas tonë, sigur ti, që theke një migjion e kësha morë të jemë Beograd. me bas tonë si ti, është mrekulli. Falemderit shumë, falemderit prej gjithë ekipit tënë, falemderit prej teje, sincerisht ju thëmë, duke që jeni matë mirët. Une, nuk e di që ka matë mirët. Po ta kënaqësin sonde me pas këngëtarin matë mirët të këtë treva shqiptare që këndon kongën Shqipe të folklorit tonë të dashur. Ma ka thonë një kompozitor në Shqipëni, në që se je folkloristi mirë, këtë jetë më mi bo mirë. Se folkloristi ka ka aja pjesa më mirë e muzikës. Kur je mirë në qatë drejtim, letë mandi mundësh mi bo këtë tjerat, e po më dhe Valentinin që e këne një balatë për mërgulli. Dhe më thonë, kur je mirë ka folklori, e ki letë me bo këtë lojët e muzikave që janë tafarta me folklorin. Nuk e kom dëgju vetë, po kom një dikush më ka të regu, më ka thonë që tu bisedu për këngëtar, këtu, këngëtari i madhë i joni, i muzikës populore, Sinan Vlasaliu. Dhe a i tha dikush, a i knon folklor, ta marë po të veti, a knon mira jo, si qka knon, s'po të veti. Dhe më thonë këtu, a knon mirë, a jo, qa jo, e vërtet, e vërtet. Rifat, falemderit shumë. Po dikush ma mirë, dikush ma mirë. Unë edhe ti dojna muqu, edhe një alon skenën Valentines, me na përmbyllë këtë emision Qyshenisi, edhe leta përfundon sonë dhe këtë emision, këtë pjesë e emisioni, e na shpesojmë që edhe mu po herav tjera, edhe me të pos prap në këtë skenën dhe këtë emision pashë muzve tonë. Po, tjetër. Ishte klasi për sonde. Dhe ishte mi përshëndetë dhe gjithë shikus të uaj. Falendirë. Edhe në diaspor, edhe në Kosovë, dhe krejt në Shqipëni, dhe krejt ka jonë se je programet të uaj jonë matë shqyqushme. Bashkë i bojmë. Gjithë ataj përshëndetë. Falendirë shumë. Publikë dashë, ishim bashkë me Rifatin edhe Valentinin, edhe ati e kemë beken, na po dalim me Rifatin, pjallom këtë emision edhe këtë pjesë me për mbyllë Valentina, që ka orë për Gjermanis, e unë për ju ka që këta me pasë ma shpesh këtë zotë mrekullueshëm pjesë të këtij emisioni edhe të shumë projekte që kanë me u zhvillu gjatë këtij viti. Ishte kënaqësi Valentin. Rifat, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Valentin, ti din çka bën, çështë mbyllash pas miri.
kishanet me sy të dhash Dal nga dole jam afru Me ty deshta me vazu Dal nga dole jam afru Me ty deshta me vazu Si kur fju du shkon t'u iksi Shpesh po malu njonin sy Me ty luften e kam njis Nuk dorzohem pa e vitis Si kur fju du shkon t'u iksi Shpesh po malu njonin sy Me ty luften e kam njis Nuk dorzohem pa e vitis Shami, si kur shqipja në liri Me kaspenin e drehon Zemrën ti me pesh ma qon Me kaspenin e drehon Zemrën ti me pesh ma qon Si kur fju du shkon du i ksy Shpesh po malu njonin sy Me ty luften e kam njis Nuk dorzohem pa e vitis Si kur fju du shkon du i ksy Shpesh po malu njonin sy Me ty luften e kam njis Nuk dorzohem po e bitis
nis më flet Nare, veç ma ban me isharet Nare, më shikon me gojës më flet Nare, veç ma ban me